A duhet të lani orizin përpara se të gatuani? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Orizi është fushimi kryesor për miliarda njerëz në Azi dhe Afrikë. Është gjithashtu një përbërës I gjithanshëm për shumë pjata ikonike nga e gjithë bota, duke përfshirë dolmade nga Greqia, risotto nga Italia, paella nga Spanja dhe pudingat e orizit nga Mbretëria e Bashkuar. Pavarësisht tërheqjes së tij universale, pyetja që bëhet në çdo kuzhinë, qoftë ajo profesionale apo shtëpia juaj, është nëse duhet të lani paraprakisht ose ta shpëlani orizin përpara se të gatuani. Pavarësisht tërheqjes së tij universale, pyetja që bëhet në çdo kuzhinë, qoftë ajo profesionale apo shtëpia juaj, është nëse duhet të lani paraprakisht ose ta shpëlani orizin përpara se të gatuani. Ekspertët e kuzhinës pohojnë se larja paraprake e orizit redukton sasinë e nisështës që vjen nga kokrat e orizit. Ju mund ta shihni këtë në ujin e turbullt të shpëlarjes, për të cilin studimet kanë treguar se është nisështeja e lirë, amiloza, në sipërfaqen e kokrës së orizit të prodhuar nga procesi I bluarjes. Ekspertët e kuzhinës pohojnë se larja paraprake e orizit redukton sasinë e nisështës që vjen nga kokrat e orizit. Ju mund ta shihni këtë në ujin e turbullt të shpëlarjes, për të cilin studimet kanë treguar se është nisështeja e lirë, amiloza, në sipërfaqen e kokrës së orizit të prodhuar nga procesi I bluarjes. Në qarqet e kuzhinës, larja rekomandohet për disa pjata. Megjithatë, për pjatat e tjera si risotto, paella dhe pudinga orizi, ku keni nevojë për një efekt ngjitës dhe kremos, larja shmanget. Në qarqet e kuzhinës, larja rekomandohet për disa pjata. Megjithatë, për pjatat e tjera si risotto, paella dhe pudinga orizi, ku keni nevojë për një efekt ngjitës dhe kremos, larja shmanget. Faktorë të tjerë, si lloji I orizit, tradita familjare, paralajmërimet lokale shëndetësore dhe madje edhe koha dhe mundi I perceptuar I kërkuar do të ndikojnë nëse njerëzit e lajnë orizin paraprakisht.